Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Probleme me erën e hudrës dhe qepës largoni me njëher erën brënda pak sekondash. Hudra dhe qepa janë të pasura me ushqyës të mira për zemrën dhe gjithë organismin. Sekreti gjithë kësaj mirësie vjen nga sulfidet të cilat aktivizohen kur hudhra dhe qepa priten ose shtypen. Sulfidet duan 10 apo 15 minuta që të aktivizohen ndaj rekomandohet që pas ti të keni prer hudrën ose qepën të prisni pak për para gatimit por ato kanë një të keqe nëse mund të quar të t'il. hudhra dhe qepa dhe era e rënd e tyre. Pas i keni ngrën hudhërën dhe qepën, goja mba njerë të rëndë. Sa do të përpichëni të shua një erën me një qamë qakëz ose të lani dhëmbët, ajo nuk i kënaqë shpejtë. Me gjitha të, ekspertët mendojnë se kanë identifikuar produkte ideale kunder erës rënd të shkaktuar nga hudhra dhe qepa. Molla Një nga shpërjet më populore për mollën, thotë se ajo mund të mbaj mjekun në largë. Në fakt, studimet e reja thonë se nëse hani hudhër duke shoqëruar me mollë mund të parendaloni erën e rënd. Kjo ndodhë sepse? antioksidantët të këmolla shpërbëjnë për bërstit e rënd aromatizues. Spinaci Ekspertët shpjegojnë se polifenolët të kë ashtu si molla, arrinë të shpërbëjnë sulfidet të hudhra dhe qepa. Për fatë mirë, spinaci me hudrën dhe qepën kombinohen shumë mirë. Borsi loku dhe majdanozi Këto dy barisht janë të pasura me substanca që shuajnë erën e, e fort të hudrës. Ndonë se këto dy barishte kombinohen mirë me hudrën, rekomendohet që t'i hani veç masaj, por në një vakt të vetëm. Pra, konsumoni një bërzilok ose majdernos, pas ti të keni ngrën, hudrë ose qep. Qumshti Si pas studimeve të kohëve të fundit, sugërojnë se qumshti është efikas. Ndaj heqe se erës të rënd, si dëmos nëse e pini, për para ose gjatë një vakti, të pasur me hudhër dhe qep. Indyra e qumshtit është ajo që arrin të ljargoj aromatikë qia. Qaj mali osemente Ekspertë të thonë se nëse pini qaj mali ose qaj menteje, për para ose gjatë një vakti, mund të hiqni erën e erë keqet të gojës. Kjo ndosë sepse polifenolët të këto qajra shpërbëjnë për bërësit e sulfurit, tek hudra dhe qepa. Një tjetër metod është të hanë një pak kafe të bluar, pas si keni konsumuar hudra ose qep, pavarësisht erës. Hudra dhe qepa janë shumë mirë bërse për organismin, ndaj duen konsumuarë regullisht. Si të heqësh, erën e hudrave nga duart me metodat e gjyshes. Truke dhe sekretet e vjedhëra nga gjyshet, se si të heqim, qafe, erën e hudrave nga duart janë gjithmon të vlefshme. Hudra së bashku me qepët është pirti i guzhinës me zdetare si të gatuem një pjatë të mirë peshku ose një gjell me perimet të shishme pa hudhër. Êshtë e pa mundur, me gjithse është shumë e letë për të pastruar, nuk mund të thuhet se është pa po që këndshme që të largohet era. Për fatë të keqë, hudhra ka një arom të fortë që është të vështirë për të hequr nga duart dhe nëse përdorimi i saj nuk u zhinë, mund të jetë stimulues për përgatitjen e shumë recetave. Problemi vërtet është ky. Të jeni në gjendje të hiqni gjithmonë aromën e neveritshme nga duart tuaja. Le të shohim pra se si të eliminojmë erën e hudhrave nga duart me metoda natyrale dhe kosto të ulët të përfituara nga gjyshet tona. Si të shpëtojmë nga kjo erë, Ka metodat të ndryshme që shkojnë dekada në ose mund të themi qindra vjetë më parë. Si truku i parë dhe më i njohuri është ky, përpishuni të zhys një duartë në sot buke. Fërkoni gishtat së bashku në mënyrë që substanca e lëshuar nga hudra të dalë. Kjo vetëm do të neutralizoj erën, Nësa ajo është më intensive, do të nevojiten më shumë metoda. Një tjetër metode efikase është që t'i fshini duart me gjysë më fete limoni. Një limoni vjetër gjithashtu është një ide e mirë. Gjëja më e rëndëstishme është të ketë lëngë. Për t'a bërë atë më të vërtet efektiv, së pari përzdi e një limonin me uthullon e bardhë me siguri do të shërbej për të neutralizuar aromën e të mershme të hudrës, por pastaj ajo e uthullës do të mbetet pak. Në këtë rast, pastroni duart duke i fërkuar për pak sekonda me limon në mënyrë që të ktheni erën e këndshme. Shpëllajni në fund ato me ujtë rjetëshëm dhe kaloni një saponë normal dore. Hudra është një element u shimor gjerstisht i përdoru në gjdo guzhin, por që jo gjdo kush preferon të përdor për shkak të aromës të saj. Kjo për shkak se aroma e hudrës kërko në rreth një dit kohë për të shdukur. Këtu do t'ju sjedhim zgjidhje si të shpëtoni nga aroma e hudrës. Pini qumësht, Pyrja e qumshtit pas ti keni konsumuar hudhër, më për shtukin në aromës. Kjo pas ti përmban i ndyrë të mjaftueshme për të eliminuar aromën e rënd nga goja. Konsumoni fruta Frutat arrin të eliminojnë nga goja jonë aromën e rënd të hudhërave, sidomos molla, dardha, kumbullat, rushi dhe pjeshkat, Behin e zbehin djeshëm aroma në rëndë të tyre. Për typ një kokra kafeje, pas një vakti ku keni konsumuar hudhër, për typja e kokrave të kafes, ndihmon për të eliminuar aroma në rëndë, për typ një qamqakëz me kanel, për typja qamqakëzit me kanel, shton prodhimin e përshtymës, dhe kjo gjëndimon në eliminimin e aromës të rëndë, të shkaktuar nga hudhra. Kjo pasit qamqakës dhe me kanel përmbar një loj vaj, i cili është në gjëndje që të eliminoj bakterët që shkaktojnë aromën e rënd. Hudhra është një ndërperimet më të dobishme për shëndetin tonë. Vlerat e saj janë provuar dhe riprovuar pas një sër studimesh. Sa ke që nuk mund të themi të njëtën gjë një për aromën e saj sa do të përpishin i të largoni me locionet të ndryshme, apo duke për ty për qam qakës, ajo do të vazhdoj të jetë sërish aty. Por një studim e ndonë të ketë të gjetur zgjidhjen e duhur. Ata i kërkuan 150 personave me moshtë të ndryshme të përtypnin thelpin të hudrës për 25 sekonda dhe më pas të konsumonin mol, uj me akull gjethet të mentës, qaj të zdi dhe salat jeshile. Salata jeshile dhe molla arritën të neutralizonin, erën e keqe brënda 30 minutave. Aroma e veçant të hudrës shkaktojnë nga alicina, një përbërës i veçant që gjendet e kudra dhe qepa. Ky përbërës aromatik për hape gjatë për typjes dhe më pas kalon nga zorët në enët e gjakut dhe më pas në mushkri. Kjo është edhe arstueja pëse ndihet aroma e hudrës gjatë frymë marjes. Si pas të Amerikan, mola jeshile dhe salata me të njëjtë të njërë japin efekt nëse konsumojnë 30 apo 20 sekonda pas konsumit të hudrës. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.